Nderuar deputet. Më falë, Andoneta është Pirin Dreu. Pirini fjalën, jo Andoneta se. Po? Spari desha të theksoj që jam pro ratifikimit marrëveshjes mes Këshillit Ministrat të Republikës Shqipërisë dhe Republikës Federale Gjermane për bashkëpunimin në fushën e energjetikës, për shpërndarjen e energjisë elektrike, sikurse do të jem pro për aq kohë sa do të jem në këtë kuvend, të ratifikimit çdo marrëveshje që ndihmon qytetarët shqiptar mes Republikës Shqipërisë dhe çdo republike të Bashkimit Evropian, por dhe jashtë saj. Sipas traditës, duke parë dhe parafolsin, por edhe në këto gati një vit e gjys që ky kuvend është hapur nga shtatori 2017-ës, edhe unë do të përpiqem që të jem pa aq brenda arenit ditës, sa që kanë qenë gjithë kolegët të mit dhe të mazhorancës në këto 16 muaj që ky kuvend ka funksionuar. Sot është 21 marsi, një ditë larg nga 22 marsi, kur 27 vjet më parë, qytetarët shqiptar, për herë të parë pas 45 vitesh komunizëm me votën e tyre dhe vullnetin e tyre të lirë, hoqën nga pushteti Partinë e Punës Shqipërisë. E theksoj Partinë e Punës Shqipërisë, sepse komunistët, me të thënë drejtën, nuk i hoqën dot nga pushteti, të shpërndar gjithandej në forcat e ndryshme politike, kanë qeverisur Shqipërinë edhe në 29 vjet post-komunizëm, nga dhjetori 90-s deri sot që ne flasim. Pa shka se herë në rojnë gjaketat, herë ka përsejnë Ylberin. E ku jemi sot 29 vjet pluralizëm dhe 27 vjet pas zgjedhjeve të para të pranuara nga gjitha aktorët dhe faktorët politik të rrëzimit të PPSH nga pushteti, pra 22 marsit 92. Një krah është në sallë, nga krahu tjetër është gjysma, para kuvendit protestues që me drejt jam me ta për të protestuar sot kundër qeverisë tuaj dhe nesër kundër çdo lloj qeverie që pasi ja merr votën me mashtrime, tallet me ta dhe i përbuz e u kthem Murrizin. Jemi sot 27 vjet pas zgjedhjeve të para, të cilat bën përmysjen e madhe, pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, me një drejtësi që disa thonë do ta bëjnë të mirë e disa tjerë nuk i besojnë. Jemi me një sistem politik të kapur prej fyti, të votuar me bilbil nga këta që ishin në këtë sallë në 2008 për t'ju shmangur ballafaqimit direkt, që në këtë sallë të vinë ata që e meritojnë votën e qytetarëve shqiptar. E pash që kryetari i grupit të mazhorancës foli për Kodin Zgjedhor. Për mua duhet pris sistemi politik që në prill 2008-s largoi të zgjedhurit nga zgjedhësit. Atje për jashta flasin në emër të popullit. Këtu mrena flasim në emër të popullit. Po pse kemi kaq frikë këtë popull? 3 palë zgjedhje që i fshihemi votës së këtij populli. Hyjmë listat si struci dhe rrisim civilizëm edhe kur jemi në pushtet, edhe kur jemi në opozitë. A kemi me gjithmend vullnet për t'i çuar të zgjedhurit tek zgjedhësit? Kjo është një thirrje imja që do ta votoja me qef, ndryshimin e këtij sistemi zgjedhor. Bollën i tallë me shqiptarët, duke ndrruar qarqet si enda cakt me trasta 4 vjet mashtronin një qark, 4 vjet mashtronin një qark tjetër. Nëse me gjithmend në këtë sallë ka vend vetëm për ata që votojnë qytetarët, duhet ja japim këtë mundësi qytetarëve që ja kemi frenu me ndryshime dhe me ligjin më bastard që ka pas ky vend në 29 vjet post-komunizëm. E ndryshuar për hesapin tonë. Edhe për ju që jeni sot mazhorancë, ju ka vënë rresht për të pranuar ministra njerëz që s'kan qenë në fushat me ju. Ju ka vënë rresht se ju trem me emrin listë, je i treti të çoj 13-in. Dhe vinë tu njerëz që s'kan as përgjegjësi politike dhe ndaj socialistëve të ndershëm që ju kanë dhënë votën për qenë sot mazhorancë. Edhe këta të mitë. Një vit e gjys kam kërkuar nga bashkëkryetari, çfarë bënin reformën zgjedhore? Belbëzonte nën tavolinë, sepse ka hallë se s'dalin deputet, një grusht servilësh që jalgaviten si kërmi para paradhamës kryetarëve të partive. Doni që ta kthejmë në të sallë,
si sallë e atyre që realisht janë me dignitet, kanë pigment politik, kanë kurajo, kanë moral, që ta kritikojnë në qeverinë kur janë në mazhorancë, ta kritikojnë në liderin e opozitës, kur nuk sillet siç duhet sillet për interes qytetarëve. Hajde pra ta ndryshojmë ligjin. Ky është vullneti. Këte presin qytetarët atje. Flasim sot në emër të votuesve tanë, në emër të kujt votuesve, më thoni të kujt zone elektorale dhe 80% i kësaj salle kujt qytetari i ka dhënë dorë. Kam 16 muaj në këtë kuvend. Më zhduk vetja jashtë mode kur kam folë një herë në një seancë 5 minuta jashtë rendit ditës për 2 probleme lokale, për djegjen e plehave të Lushjes mes qytetit dhe të Grabianit. Dhe për transferimin e spitalit Lushjes, që sot është ndrur në një poliklinik, të një qyteti me 220.000 banar, 160.000 votues, rreth i 6 Shqipëri. Qeshën gjithë sepse thanë, ç'ne ky i prapamentur që flet për hallet e atyre nga ka ardhur. Ne bëjmë politikë të madhe këtu. Ne flasim për NATO, ne flasim për atomin, ne flasim për armë bërthamore. Jo, nuk na ka zgjedhë ai për atë punë. Ka qenë ndryshe deri në 2005. Na e kam theksuar edhe në 22 dhjetor, 23 dhjetor në këtë foltore, që deputetët deri në 2005 nuk linin sebep e gjenazë pa shkuar në zonë, sepse kishin hallën e herës tjetër. 3 palë zgjedhje i keni bërë deputetët, sikurse menojnë që këta karrike këtu përkasin vetëm atyre. E kush e bani këtë ligj? Ka që Islami juj që ka përceu këte nga ne, Ilir Usmajli janë që sot ka ardhur ke ju. E pse e bën? Disa kishin qef që të forconin pashallikun mbrenda subjekteve politike, të tjerë menuan që ky pashallik mbrenda forcave politike do të na shkojë për shtat kur të vim qeveri. Që ta bëjmë 20 milion euro i kilometër rrugë, mos guxoj kurse, unë e di që s'jen as ju as ne jemi të gjithë lloj. Unë nuk marr përsipër, pluralizëm përgjithësia është individuale. Fol për Bashën, fol për Berishën, fol për këtë keshjef. Mu nuk më presionon absolutisht as spaku, as BKH-ja, as prokuroria, sot dhe sa të jem gjallë. Duhen shqiptarët që me gjimend ta çlirojmë këtë vend nga kjo kapje prej fyti, që të mos ketë butak të manikin, ngrejnë dorën si kolçuk. Kjo është dhe arsyeja që Myslim Murrizi nuk u vun rresht. Unë për të mos qenë ushtar kam shku shkollë lart. Nuk vihem rresht. Edhe i mlef për t'i thyë hund atyre që hartuan sistemin 2008-ën, është mos dorëzimi i mandatit tim. Unë vi këtu për të përfaqësuar ato 17.000 votues që nuk votuan për ju. Edhe pse 28 ditë fushat. Edhe pse në kushtet barabartë. Edhe pse është heo pare për të blerë ato vota. 18 palë zgjedhje ka kalu ky vend, 9 palë zgjedhje të përgjithshme, 2 referendume, 7 palë zgjedhje lokale. Përveç natës e dyshit, 2 palë zgjedhje tjera janë pranuar nga të gjithë ata që kanë marrë pjesë. Kush? 2005 dhe 2013. Pse? Se humbësit e pushtetit kanë ikur të ngopur. As një palë tjerë, gjeni një palë zgjedhje tjera që nuk janë ankimuar, që nuk janë anetemuar në këtë vend. Unë nuk them që ikni ju, e të nrohen këta këtu, 10 apo 15 sa këta, apo ata që ishin, dhe të vinë sa tjerë që u përzun me vot në 2013. Jo. Të hapin listat, t'ja u qojmë zgjedhën zgjedhëve, t'i votojnë ata që duhet jenë në këtë salë si profesues qytetarëve, t'i votojnë qytetarët, dhe pastaj hajde të bëjmë politikë. Edhe kryetarët e partive do të binë rahat vetë. Do të binë rahat vetë se do t'ju shuhet numri servilëve që i rrethojnë. Do të binë rahat për vetë të tyre se do të qeverisi me dignitet. Nështë as do të rrinë 8 vjetë, do të rrinë 4. Populli thotë më mirë 5 ditë e gjelë sa gjithë jetë e nështruar. Ndaj, unë, por besoj që dhe kolegë tjerë Partisë Demokratike, edhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim, do të japim atë votë për ta çrënjos këtë sistem nga pashalleku i sekretarëve të parë. Deri në 19 kemi pas një sekretar të parë. Pas 2008 u bën 3 ose 4. Po t'jen listat e hapura do t'i shikoni ju, ata që ngrihen dhe flasin emër të popullit që kur s'kan taku popullin në jetën e tyre. Kur si kanë hap telefonin një qytetari. Pse s'gjojnë këtu që të flitet, ju premtuat që do t'ja ulni 20% të veshën energjisë elektrike. E ulni pra. Unë jam dakord me ato qytetarë dhe me Partinë Demokratike apo çdo një subjekt politik që i kthehet ata në protestë. Po jo që të lironi karriket ju, e në vend të tyre të vinë ata që ishin. Jo. Ata atje duhet dalin në protestë sepse sot e paguajnë 20 lekë më shumë energjinë elektrike nga që kanë paguajtur. Duhet dalin në protestë sepse sot ata e blejnë naftën për traktorin 1900 lekë litrin
si që blen ai që ka benzin 100 euro. Duhet dalim protestet mos derë dhe qumshit në rreth rrotullim në lushjes. E anulloni atë ligj mbrapsht. A dini që 4 litra qumësh sot fermeri lushjare shet më pak se sa i litër ujë që mushet nëpër kanalet e pistat këtij vendi dhe shitet me marka ujë mbretëror, ujë prallor, ujë ku diun. 250 lekë litër qumësh, 1000 lekë litër ujë. Po pse vetëm këtej që kanë ta hajdutët, unë kam thënë edhe herë tjetër, edhe mes jush, edhe tek ligji i dekriminalizimit. Ka kriminal nga të gjitha anët, ka hajdut nga të gjitha anët. Ta shikojmë më të spakun dhe bëkehen. Do t'ju dridhen legjet e kamës dhe ish pushtetarëve tuaj. Unë kam prit që ta bënin atë punë, nëse do të kishte drejtësi, edhe për ish pushtetarët që gjatë viteve që ishit në opozitë, i keni akuzuar, ndoshta edhe me drejtë pjesë tyre. Por çfarë ndodhi? Avash na i punësuat një nga një, edhe 2 veta kanë ngel gjithsej, nga gjithë kabineti 2005, 2013, 2 veta kanë lënë pa fut në punë. Pse no kjo lloj hipokrizie që kur jemi në opozitë themi ruspa, traktori, hajduti, pranga dhe sa vim pushtet bëjmë flirte. Ekonomia e vendit nuk ka nevojë të lexojmë asnjë lloj raporti, më mirë se kushdo tjetër e shikon eksodi që çdo ditë shqiptarët e braktisin këtë vend se e shohin pa shpresë. I premtu 300.000 vende pune, 360.000 refugjat për 5 vjet. I premtu se do t'ja hiqni të veshen edhe ushqimeve bazë. Jo. Unë sot shoh që edhe nga ju, ka një herë skurajos që realisht duhen ta çrrejosin këtë pakosje të heshtje që ka kapur politikën shqiptare dhe që realisht është për mua nëna e gjitha të këqijave. Gjitha institucionet në një rubrikë parlamentare e kanë nanën këtu. E kur kjo nanë është e infektuar, se nga këtu dalin që gjitha. Absolutisht nga pak infekcion do ta kenë çdo lloj prodhimi që del nga këtu. Edhe kriminalët ordinare dhe me kollare hatët këtij ligji na erën në këtë kuvend. Unë kam qenë deputet edhe 97-2001, kur nuk pat zgjedhje. Kur nga ura e Rrogozhinës deri në Ksamil, në Kondispol, Partia Demokratike nuk vundi dot kandidat. Bandat bënin ligjin dhe i mushnin kutit nga 110%. Ka patur të komunistë, enveristë, udhëtarë të Stalinit, të Mao Tse-dunit, të Miloševićit, por kur hajdut bataniesh, kur trafikant, kur tutor, ju na e prut me këtë ligjin e famshëm që kur e bot në 2008 thatë ju do të sjellim intelektualët në këtë sallë. Ku i keni? 19 veta kanë lënë sallën. Qa kanar kanë votuar këtu, kur qifti ambasadorëve rrokën qafat në lozh, edhe me pranga në duar. Da unë them që për ligjin zgjedhor duhet i çojmë zgjedhur tek zgjedhësi. Hajde, ngrihmi mbi karriket tona dhe masane kanë drejtën morale, njerëzore, ligjore dhe politike, ata që do të ulen në këtë sallë të flasin realisht në emër të qytetarëve. Në emër të qytetarëve, në emër të votuesve tyre. Jo në emër të popullit. Sa herë që ngjoj nga të mitë nga të gjujt njerëz që flasin në emër të popullit, sinqerisht njehem keq. Më kujtohen gjyqjet e 48-s. Gjyqjet deri në 19. Monizmi flet në emër të popullit. 2 fjalë për hajdutliqet mes kësaj salle. Unë nuk besoj që ekonominë e këtij vendi, milionat e taksa paguesve shqiptarë, i kanë bërë as militantë të tuaj, as militantë të tanë. E gjithë e keqja, gjithë grabitja miliarda euro nga ana dhe ishte deri sot, ka ardhur nga kjo sallë. Drejtësi së re që do të krijohet. Ju them që mos harxojnë para për burgjet. I kanë bërë vetë si qyre qoftë 2 palë burgje, me 2 kampuse me super villa. Të lajë 10 OPG tek fshati Matan Tegut, edhe 10 OPG tek fshati që është në Lalës. Përveç biznesmenve që e kanë me djerë së natyre dhe t'i gëzojnë, pjesa që ka dalë nga kjo sallë, që si ka thënë njeri punë e marë, që kur nuk ka pasi licencë në 29 vjetë pluralizëm, as për shitës qoftesh, që s'ka paguajt 1 lek tatim në shtet, dhe që ka 11 hale, ka dhe hale për macet, le 6 muja fat dhe i thuj, zotri, urdhëku e ke burgun privat, edhe në burg kanë kosto ata. Nëse qojmë hajdutët në burg, tjeni të bindur që 200 euro në ditë dhe ka kosto një nga ka, se mësu të rojnë mirë. I kanë bëshë kërë qovë vetë, 1 burg e kemi këte me 2 kapanane, edhe 1 gjitë lalëzit. Ta rrethojmë, drejtësia rreth rrit tek dera,
Deputeti thotë, zotëri ti që po del, ku punon deputet? Sa vjet ke deputet? 25. E ke fillu me 84.000 lekë vjetë rrogën, 92. Sot e ke 800 euro. E zajmë që ke hangër vetëm, ke jetu me oksigen. Si e justifikon ti 3 milion euro i vilë tu e 3 atim ato? Rrim burg shpitate. Le aty më le se i kam po burgjet vetë. Gjoj nga këta, nuk du t'i them kazan, po nga këta zetor që shpërndajnë pehën si kotë foragjeres. Janë këta call center shkrujësit, Facebook shkrujësit. Ca që nëzjerin foton e Kim Kardashit e emër qeni. Ca që nëzjerin foto qeni dhe emër e Kim Kardashit. Janë këta kokë qorapet që fshihen pas Facebookut, që dun të bëjnë militantin, dun të bëjnë neshim, që dun të bëjnë si ku i din gjitha, që ore zotëri nuk ka si halë Myslim Murrizi pse e ka majtë mandatit. Mandatit nuk më ka bërë peshqesh kur se kam qysh 8 dhjetor të 90-ës që mere me politikë dhe mu më ka majtë në këtë salë, aq herë sa kam qenë, vota atyre njerëzve. As jam enda cak që të breth nga i qark në qark tjetër, as e kam ruar një herë të marrë me politikë përveç asaj zone ku e kam filluar aktivitetin tim në dhjetor të 90-ës. Nuk bëj liderin, por jam këtu për të folë në emër të atyre që më kam besu me votë. Kam guzuar në 2005, kur pashje servilizme mbrenda llojit, do të më zirë të jashtë. Po kam dali pavarë. I 100 herë po të më kthehet kohë, i 100 herë do ta bëj tjetër veprim. Nuk e duroj do të rreshtin, pra ne kam marrë tek Partia Demokratike. Ti shoh po rresht në 89-90 Ramizalia po ndante testat e partisë si tollonat e djathtë. Ndaj u bëj thirrje që as mos i shikojmë bardhëzi, as mos e quni vetëm pse sot jeni në pushtet që gjithë pjesa juaj janë si engjë. Jo, zotëri. 2 ministrat mbrëmshëm që kanë ikë të lidhur dhe të implikuar me drogë nga ju kanë qenë. Njëna e thatë që është kampion, tjetri deklaroi para nesh seancën e parë që bën betimin që nëse deli fije letër për mua, unë jap dorëheqje. Si para se njerëz të mëdhenj këtij kombi na flijohen, e të shkojnë drejt litarit apo plumit, hajde të bëjmë një gjë të mirë, që ti shpëtojmë dhe ata, të shpëtojmë dhe veten, ti shpëtojmë dhe shqiptarët që për çdo ditë politika kërkon t'i trajtoj si argat, si zmeqar, si mbrojtës të interesave të tyre dhe vetëm për karriket e tyre. Do të kishte shumë herë më shumë qytetarë atje, po t'i kishim thirrë qysh në kohë, ne si opozit, për gjitha gabimet që keni bërë ju, qysh ditën e parë që vund kamën në këtë mazhorancë. Por mjerë ai që mendon që ja u hedh kollaj qytetarëve dhe e shef që ata qytetarë ka qef t'i trajtoj vetëm për të marrë këtë karrike që është mbrapa meje, dhe pasi të mori karriken, t'ju kthej kurrizin. Por mua si Myslim Murrizi, por ju dhe ju qytetarë që na ndiqni, nuk kam as i hallun se ngjojnë për këto, thash, që babtorat e Facebookut, nuk kam as i hall timin. Kam 29 vjet që nuk i kam marrë një lek tender nga parat publike. Kam aktivitet privat. Kam 29 vjet që s'kam një lek borxh në tatimet e këtij vendi. Me gjeni një koncesion, një leje, një flirt, një abuzim me pushtetin kur kam qenë dhe sot prej viti gjysë që jam në këtë foltore. Me gjeni një tender, ma gjeni një lidhje, po mu ma mëllët atë universitet që kisha, tyre që flasin në emër të poplit, ja dhatë 15 nëntor 2017, si dhatë licencë. Ditën që cili do nga ju këtu, nga Facebook shkrusit, nga ata që bëjnë goren për jashta, do të gjej një lek nga parat publike që ka marrë Myslim Murrizi, do ta djeg mandatin këtu, në këtë salë, në këtë foltore. Ndaj, hajde, ngrihmi mbi interesin tonë personal, mbi karriket, nuk është kemi di masën, që se s'ke kemi gjithë në gjemi sot tua. Ata që të vinë në emër të qytetarëve. Ky është konsensi im, Zoti Balla për Kodin Zgjedhor. Për çdo lloj artifice tjetër. Jo t'i bëjmë komisioner të floka çorrela, po t'i bëjmë flok të zes. Jo t'i bëjmë është artifica që secili ka dashur karriket e veta. Kodin Zgjedhor ka një ndryshim. Të hapim listat që qytetarët zgjedhin përfaqësuesit e tyre dhe në këtë sallë të vinë ata që vinë nga vota e qytetarëve. Ju falenderoj. Faleminderit, Zotin Murrizi. Fjala për zotin Dreut, përgatitet zonja Dima.